Kada episodet veçanta, si ky i sotmi që ka dalë në Pah, ku është arrestuar Gjyshi dhe Gjyshja, në katë katërt, nërsa Nipi ishte në katën e parë që merri me shpëndarjen dhe mblidhte parat. Pa diskutim. Në fakt, është një rast i zonës së Selitës, kanë qenë burë e grua të cilat aktivitetin e tyre kriminale kanë patur në katin e katërt të një pallati, sigurisht që kishin planifikuar dhe kishin bërë një skem të mirëfillt, pra që të mos kuptoheshin shumë nga ana e agentëve të antidrogës. Nipi i tyre në katin e parë merrte parat, më pas konsumatori apo marrësi i drogës ngjitej në katin e katërt në banesën pra të bashkëshortëve, merrte dozën e kokainës dhe më pas largohej. E gjithë hapësira pra ku ata jetonin ishte vëzhguar dhe survejuar 24 orë në 24 nga kamera sigurie. Më herët ka patur tentativa të policisë për të kryer kontrole, por kur policia hynte në brendësi të banesës nuk gjente asgjë, pasi e gjithë sasia drogës që kishin shkatërrohej pra në tualet. Por kësaj herë, me sa duket policia përveç të gjitha informacioneve për gjimeve të cilat i ka patur, ka arritur që brenda kësaj banese të sekuestroje dhe sasi të konsiderueshme kokaine, që sigurisht ka çuar në pranga pra çiftin e bashkëshortëve.